Zakonisht un kam një rubrik, rubrika titullohet komentet negative. Në komentet negative un publikoj komentet negative që mund këtë bërë publiku për të ftuarin tim dhe kthehet përgjigja. Në rastin tënd do të kemi një rubrik tjetër. Sepse nuk është se gjeta komente negative. Një urrë më bravo për ty. Rubrika titullohet Sekretet e një milioneri. Është edhe për të dhënë një shembull shumë të mirë edhe tek personat që janë të rinë në moshë, kanë ambicie, duan t'ja dalin, por nuk po gjejnë rrugën e dur. Mbas se disa përgjigje mund t'i marrin tek ty. Rinen, mos e vini re tani se akoma po përpiqet marrë veten, megjithatë do të jesh sinqerta. Jo, jo, po të ndjeki më shumë kuriozitet. Është shumë e bukur kjo rubrika që ke hapur, që ke menduar. E di merita kujt është? E jote. Eksaktë. E theksova jo pa qëllim dhe më parë, që ka shumë të rinj që përfshi edhe veten këtu, dikur në fillimet e mia, që kur isha në gjimnaz, një zot e dinte ç'do ndodhte me jetën time, domethënë isha shumë e paqartë se çfarë do bëja. Me shkollën nuk kam patur një marrëdhënie dashuri të përjetshme dhe nuk e dija se ç'do bëja. Dhe kështu ka shumë të rinj që nuk e kanë gjetur rrugën e tyre. Ti e ke gjetur rrugën tënde? Je i qartë për vazhdimin apo vizionin që ti ke? Dhe je i suksesshëm. Suksesi vjen me punë. Vështirësia është, të paktën për mendimin tim, ta gjesh. Si e gjet ti? Tani, kjo është një tematikë shumë e bukur, po që hyn shumë tematika tjera te kjo. Personalisht un kam këmbgulur shumë. Okej, dhe përballë sakrificave kam luftuar akoma më shumë. Okej, po e kisha një qëllim. Duhet një objektiv në jetë. Okej, sidoqoftë duhet që të vi kredere, duhet të besosh te ky objektivi dhe asnjë punë nuk është pa sakrifica. Nuk mund tjetë, nuk është që fush me lule, asë një gjë. Kjo të një e bën edhe mosha, eksperiencët e jetës. Kupton, sepse edhe unë për para, ku kam besu e më rrë, thoja, mos kjo puna shumë e madhe, shumë gjdo gjë, duen shumë lek, duen shumë lëvizje, pa qëndrime dhe gjëra, por prapë se prapë unë i besoj e kësa gjë dhe ja rrita. Kupton, duhet ka të bëhe dhe shumë personat që ti frekuenton, se influencosh, si do qoftë, dhe ka të bëjë shumë faktor, ka të bëjë familja, ka të bëjë, unë kam një familje që po e shkusi që nga kjo mëshqisia, që janë, të them të mrekullueshëm, një është pak, kupton, si vllai, si mami, si babi, dhe kam qenë dhe shumë e fatë, sepse unë kam dalur i ri nga shtëpia, nuk është se kam qenë me to, por më kanë mbështetur dhe tani e kuptoj se për shembull çfarë vuan te mami me një djalë që sot ishte në Ballkan, nesër ishte në Sept Evropës, pas nesër ishte në Shqipëri, por që më kanë mbështetur për herë dhe kanë qenë shumë pozitiv dhe kanë kuptuar që un kam nevojë për pozitivitet. Kupton, dhe duhet shumë bindje. Do të jesh i këmbgulur. Un jam dakord me gjitha këto që the, por jo pa qëllim tash, edhe për të ndihmuar shumë të rinj. Zëre veten, tani je 15 vjeç, 18 vjeç, po themi me që atëherë fillon puna më tepër brezi ynë. Je 18 vjeç. Nuk e di se ku je i prirur, nuk e di se çfarë të pëlqen, po ti e di që do të jesh një ndihmë ekonomike për familjen tënde, po nuk e di pasionin që ke. Ti si e zbulove rastin tënd? Për mua që ishte një rastësi, kupton, se shkova me punova të kjo fabrika dhe u apasionova dhe e kultivova këtë pasion. Por në që se duhet isha, shiko, në gjdo mosh ka ato gjërët e veta, në që se unë jam 18 vjeqë, në rratë parë unë do të filloj dhe të mësoj të jap vlerë lekut, okej, që sot e shumë rëndësishëm në jetën që ne jetojmë. Mbrapa do të them, shiko, duhet të bëj shmo, sepse përveç lekët që unë po marrë për punën time, që mund të eshtë një punë thjesht, kupton, duhet që të rritëm, të bëj shmo, për që të ndihmoj dhe familje. Po këto janë stepët jetës që nuk është të bëhen sot e kësaj dite. Për shumë unë sot që jam 33 vjeq, edhe punën në këtë punë, unë kam akoma shumë objektive për të puna ime. Kupton, dhe unë i jap një kohë. Kupton, e di që deri në 35 vjeç dua të arrij këtë. Nëse nuk arrij, kthehem mbrapsht,
E shikoj, më krijoj një business plan të jetës time. E bëjmë kështu dhe kom ngul dhe e di që ka sakrifica. Dhe kush është afër meje në këto sakrifica, do e shikoj hajrin. Kështu thuhet. Po, ashtu thuhet. Kështu që këto është një mesazh, duhet që të rinjt, mos të lëshojnë, mos të si duhet gjëja të shprehen më të bukur. Duhet të këngulni dhe duhet të besoni tek vetvetja. Dhe sakrificat mund t'ju duket ndonjëherë që mund të jetë fundi i botës, por realisht ajo është thjesht një eksperiencë e jetës. Kjo ishte një mesazh. Gëzuar.